e fonde private nga njëra anë, e qeverisë nga ana tjetër, institucioneve bën një simbioz më të mirë për të luftuar atë që quhet evazioni në tregun e punës, i cili pa u bërë dhe ky, këto janë pak me dyshje se sa mund të bëhen. Dhe nga ana tjetër, në momentin që taksohet vetëm kur të marrë pensionin, dhe kjo është e tillë që në vitet kur ai bëhet pensionist, kontributori sotëm, apo kompania që kontribuon për ta, natyrshëm që normat tatimore mund të jenë të tilla që duke u zgjerë baza me gjasa dhe mund të bien. Pra, sa më shumë zgjerohet baza, të njëjta të ardhme mund të merre me norma më të ulta tatimore. Dhe favori tjetër është që ekonomisë nëpërmjet kompanive që aktualisht janë të audituara dhe në gjykimin tim me aq sa njoft tregun, kanë dhe një transparencë financiare në nivele shumë maksimale në raport me kompanitë e tjera vënda. Pra, në qoftë se shikojmë raportin e AMF-s, i cili monitoron, në qoftë se shikojmë raportet që lidhen me Bankën e Shqipërisë për sa i përket tregut financiar dhe për aq sa ajo ka lidhje me pjesën e sigurimeve, dhe në qoftë se shikojmë dhe vetë bilancet që kanë auditimin nga mbrapa, këto lloj kompanish janë të afta nesër në moment që neve nuk mund të krijojmë dot bursë, por mund të lëshojnë në moment caktuar ato që ti ke përmendur, bonat korporative. Dhe qeveria është e përmendur me të drejtë, Elvis, e përmendur edhe Naimi, që ka nevojë të kreditohet jo thjesht nga borxhi i jashtëm, borxhi i brendshëm dhe i kompanive është më i mirë, dhe ky nga njëan thith dhe një sasi të madhe të lekut në qarkullim dhe nuk ka nevojë të bëjnë ligje ekstra. Si në thënë të drejtën, duke dëgjuar parafolës, si shtanë edhe ato problemet e funksionimit të skemës sigurimeve shoqërore që ka sot, nuk janë problemet të menaxhimit. Ato janë problemet të politikave që duhet të ndjekim në funksionimin në tërsi të skemave të sigurime, të sigurimeve shoqërore. Do më thënë, po t'i hedhim një sy sot, vetëm tre vënde në Europë, ndoshta dhe më gjërë, nuk po futem, nuk e kanë reformuar sistemin e tyre, si që Shqipëria, Bosnia dhe Serbia. Po thuj se të gjithë, dhe përjedoj, po t'i hedhësh një sy, të ardhurave që ka një pensionist, dhe më thënë, i këtyre vëndëve janë shumë ullët se sa vëndëve të tjera. Pse ne jemi rjeshtuar? A është çështje e zgjedhjes politike që është bërë? A është çështje korrupsioni? A është çështje modeli, paftësie për ta parë që... Të jemi sinqertë, duke qenë dhe pjesë përbërëse e bordit të drejtimit institutit sigurimeve shoqërore, ky institucion po e shef me shumë prioritet këtë çështje, dhe bile po kryen edhe studime për reformimin e sistemit sigurimeve shoqërore. Këtë bile dhe sot, aty në Komisionin Ekonomisë ku është rrumë, unë ngritë edhe nga shoqata, kryetari shoqata ngritë me të madhe, që ka ardhur koha në mos, po iken gjithmonë dhe më shumë koha, që detyrimisht duhet të fusim sistemin e alternuar edhe sistemin vetë kapitalizus. Institute ka bërë një studim të kësaj natyre, ka marrë një vendim në bordin ekzekutiv të tiri, dhe po e theme dhe këtu dhe kolegët e mi e din, me ndoha që një 3% e kontributit shoqëror të shkojë në një administrim vetë kapitalizus privat një nga këto tjere, dhe gradualisht, sigurisht, ajo do vi koha që të rritet, dhe përjedoj edhe Shqipëria ta kompletoj sistemin e vetë edhe me komponentin e sire. Mendoj që duhet këtë, se mënyrë... Nga eksperienca, unë di që vullneti politik është problemin madhe. Këtu më tepër... Së do mos u vjen puna për reformë. Pra ne pëthejmë është gjithë më pjesë kulturë, zëgjë. Jo, sepse unë kam vënë që politika në vetë vete, duke qënë se emancipimi politik në Shqipëri ecë me hapin e breshkës, ajo mban me hapin e breshkës, çdo lloj inovacioni, dhe sidomos...